Universiteti Mesdhetëri i Shqipërisë kanë ndërmarrë iniciativën e bashkëpunimit të ngushtë me autoritetet lokale në shërbim të komunitetit, në të gjitha fushat e përbashkëta, por edhe projekte specifike që zhvillojnë shoqërinë, ndihmojnë për integrimin në bashkimin evropian, me fokus veçanërisht tek të rinjt. Ky është edhe qëllimi kryesor i nënshkrimit të marrëveshjeve të bashkëpunimit me dy prej bashkive më të mëdha në qarkun e Tiranës, siç janë ajo e Vorës dhe e Kamzës. Rektori i Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, Adrian Civici, firmosi memorandumin fillimisht me kryetarin e bashkisë Vorës, Blerim Shera, dhe më tej me atë të Kamzës, Rakip Suli. Më herët dy kryebashkiakët u pritën në një takim edhe nga presidenti i Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, akademik Anastas Angjeli. Bashkëpunimi me autoritetet lokale do të përfshijë asistencën e Universitetit Mesdhetar në edukimin dhe kualifikimin e mëtejshëm të burimeve njerëzore të këtyre bashkive. UMSH do të ofrojë mundësi për kualifikime afatgjata të ciklit bachelor dhe master për stafet e këtyre bashkive dhe institucioneve të varësisë, me tarifa dhe kushte favorizuese. Kualifikime për nevoja të bizneseve, projekte dhe shërbime për stafin e përfshirë në shërbime të qendrave në komunitet, për gjeneratën e moshës së tretë, përfshirë shërbime psikosociale dhe shërbime infermierie, workshope për zhvillimin e aftësive të komunitetit lokal. Gjithashtu, sipas marrëveshjes, do të ofrojnë dhe kualifikime për stafet e qerdheve, kopshteve dhe shkollave të zonës së Kamzës, orientim karriere për të rinjtë e shkollave të mesme, të larta dhe profesionale.